Kryeqyteti duket se po jep mundësi të shumta për të eksperimentuar me biznese të ndryshme. Ndonse 2022 është parë si viti vështirë në sektor të ndryshëm të ekonomisë, por për klimën e bizneseve të reja shifrat tregojnë ndryshe. Referuar të dhënave nga Open Data Tirana në vitin që lan pas, në kryeqytet janë hapur rreth 9286 biznese të reja. Të dhëna tregojnë ashtu sikurse realiteti, shqiptarët nuk largohen nga tradicionale të bërit biznes, të cilët investojnë kryesisht në bar kafe. Në përllogaritje shihet se bizneset e njësive të shërbimit kryesojnë më së shumti duke regjistruar në 4632 të tilla, e duke u pasuar në shitjet me pakicë, të cilat shënuan 2343 subjekte të reja. Por nga ana tjetër, çfarë thon shifrat për bizneset që janë mbyllur? Po në të njëjtat të dhëna raportohet se më pak biznese janë mbyllur në kryeqytet, duke arritur në 2709 në total. Numri i bizneseve të cilët janë mbyllur më së shumti janë ato të subjekteve me pakicë, që nënkupton markete, dyqane të ndryshme të tjerë, duke arritur në 1064 në total, ndërsa për sa i përket njësive të shërbimit, janë mbyllur 859 të tilla. Ndërkohë gjatë 2022-shit në të gjitha njësitë administrative të kryeqytetit operojnë 64.728 subjekte aktive.